News24 Nisida ka siguruar të dhëna të reja në lidhje me kërkesën e prokurorisë së posaçme e cila ka kërkuar leje në kuvendin e Shqipërisë për arrestimin e ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj, por po ashtu ka kërkuar edhe leje për kontroll personal dhe të banesës së deputetit të kuvendit të Shqipërisë. Referuar një shkrese që mban firmën e drejtuesit të prokurorisë së posaçme zotit Altin Dumani, prokuroria e posaçme i kërkon kuvendit të Shqipërisë dhe konkretisht Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin që seanca ndaj zotit Ahmetaj pra për dhënjen e lejes të zhvillohet me dyert të mbyllura. Duke qenë se hetimet në kuadrin e procedimit penal numër 277 fraksion 1 të vitit 2022 vazhdojnë në drejtim edhe të fakteve të tjera penale apo personave të tjerë të implikuar në ndodhjen e tyre me qëllim respektimin e ligjit e kuadrit ligjor procedural penal, mbiruajtjen e sekretit hetimor, bazuar në nenin 73 të kushtetutës, kërkojnë, theksojnë prokurorët që çdo procedurë që do të zhvillohet në lidhje me këtë kërkesë, pra për lejen për arrestimin e zotit Ahmetaj dhe kontrollin personal nga kuvendi i Shqipërisë dhe Këshilli i për rregulloren mandatet dhe imunitetin të zhvillohet në seancë me dyert të mbyllura. Kjo është kërkesa pra dhe bashkangjitur drejtuesi i prokurorisë posaçme, i cili njëherazi është edhe njëri nga dy prokurorët e çështjes së bashku me prokuroren Enke Lejda Milonaj, ka vënë në dispozicion kuvendit të Shqipërisë, jo vetëm relacionin mbi bazën e cilit kërkon leje për arrestimin e zotit Ahmetaj, aktualisht deputet në kuvendin e Shqipërisë, por edhe kontrollin e banesës, i vënë dispozicion edhe provat dhe faktet mbi bazën e të cilave e ka bërë këtë kërkesë. Ndërkohë vetëm pak minuta më parë në Sida, prokuroria e posaçme ka njoftuar zyrtarisht që ka kërkuar, pra ka regjistruar procedimin penal, thot prokuroria e posaçme numër 277 fraksion 1 vitit 2022 dhe për zotin Ahmetaj është ka paraqitur kërkesën në dhënien e autorizimit nga kuvendi i Shqipërisë për arrestimin, pra heqjen e lirisë dhe ushtrimin e kontrollit personal dhe të banesës së deputetit Arben Ahmetaj. Sipas prokurorisë së posaçme, ky shtetas rezulton se ka marrë cilësinë e personit nën hetim pasi dyshohet se ka kryer veprat e penale të mposhtme. Refuzimi për deklarim, mosdeklarim fshehja ose deklarimi i rremi pasurive, interesave privat personave të zgjedhur dhe në funksionave publik ose çdo personi tjetër që ka detyrimin ligjor për të deklaruar kryer në bashkëpunim në formën e deklarimit të rrem dhe në formën e fshehjes. Deklaron prokuroria e posaçme. Gjithashtu, ndaj zotit Ahmetaj, ngrihen dyshime për veprën penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor, e kryer në 6 raste. Po ashtu, është ngritur akuza e pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale në bashkëpunim më shumë se një herë, njofton prokuroria e posaçme. Sipas ligjit, Këshilli për mandatet, rregulloren dhe imunitetin pritet që të mblidhet brenda një kohe shumë të shpejtë me qëllim që të mos i japin mundësi deputetit të kuvendit të ndërhyjë për të prishur provat, ndërkohë që automatikisht edhe pse zyrtarisht policia e shtetit nuk e ka pranuar, do duhet që nëse deputeti i kuvendit zoti Ahmetaj është brenda territorit të Republikës së Shqipërisë të ketë një vëzhgim të tij me qëllim që ai të mos largohet nga territori i vendit. Por deri në këto momente, News24 nuk e ka të konfirmuar vendodhjen e zotit Ahmetaj, edhe pse policia deklaron se zyrtarisht nuk ka asnjë informacion nga prokuroria e posaçme në lidhje me çfarë po ndodh me çështjen e zotit Ahmetaj. Këshilli, më falni, i imunitetit për rregulloren, për mandatet dhe imunitetin e deputetëve do duhet të mblidhet dhe sikurse ka kërkuar prokuroria e posaçme, të gjitha gjasat janë që seancat zhvillohet me dyert të mbyllura për shkak për të mos sënuar sekretin hetimor, sepse prokuroria e posaçme sikurse thash ka përfunduar hetimet për inceneratorin e Elbasanit, inceneratorin e Firit, por nga ana tjetër është duke vijuar hetime sa i përket ekoparkut, rolit të Ministrisë së Drejtësisë në çështjen e afërsisë inceneratorëve, është duke vijuar hetimet për Ministrinë e Energjetikës dhe zyrtarët e lartë të saj, e po ashtu është duke zhvilluar hetime dhe për inceneratorin e Tiranës për cilin ende nuk ka rezultate konkrete. Okay. Sigurisht gjatë hetimit të zotit Ahmetaj të nisur në vitin e kaluar, prokuroria e posaçme ka marrë në pyetje një numër të lartë persona dhe zyrtarë që kanë dieni direkt apo indirekt në lidhje me këtë çështje, ka vendosur për sekuestrimin e disa pasurive të personave të bashkëlidhur me zotin Ahmetaj dhe ka ushtruar kontroll në këto banesa. Konkretisht provat e faktet, prokuroria posaçme do t'i paraqesë përpara Këshillit nëse kjo seancë do zhvillohet, sepse mund të ndodhë që zoti Ahmetaj të jap dorëheqje nga mandati dhe të lërë mandatin e deputetit, që ka në fakt mund edhe ta shpëtoj atë, ose më sakt ta largoj atë nga mbajtja e kësaj seance në Këshill. Faleminderit Klodi për informacionet më të fundit. Faleminderit juve.